në piesën tjetër të studios, ashtu si që paralajmëruam, sonte mysafir kemi Muhamet Ismailin, sekretari përgjithshëm nga Partia Uniteti. Zoti Ismaili, mirëserdhët. Mirësugjet. Të flasim për aktualitetet politike, vendimi i fundit i Bashkimit Demokratik për Integrim për tërheqjen nga pushteti. Si e vlerëson ju, ata thonë se ky vendim është ndërmarrë për shkak procesit politik dhe përgjimeve që po bëhen kohëve të fundit. Si e cilësoni ju si Parti Uniteti këtë vendim të BDI-s? Fakt, para se me sjellu qëndrimin e unitetit vis-a-vis kësaj çështje, do kisha dashur të them se informacioni që u lëshuar në mjetet informimit në dhana e BDI-s nuk është shumë i qartë se a është tërhekur nga qeveria plotësisht ose jo. Aty kemi pa një vendim të kryesis që ja delegon gjitha kompetencat ekzekutive kryetarit dhe që i tërheq funksionarët e saj në partinë në selin nga pushteti. Mirë, po ka një shtojc ku u thot se ditët në vim do meren vendime se si më të tje. Tani poliferojnë edhe informacione se mund që ditët në vijim të delegohen ministra të ri, që do në të se duhet presim para se temi se a është tërhek ose jo bëdin nga qeveria. Ndërsa qëndrimi i yjin është kundrejt kësaj lëvizje taktike, politike, se bëdi po tenton vetëm ta bë një truk para zgjedhor për të tentuar të shpëton diçka nga ajo që ka mbetur ose jo nga legitimiteti politik para opinionit të para votuesve të saj. Mendoni se kriza do të thellohet akoma më shumë nëse BDI do të tërhiqet tani? Këto lëvizje janë mjaft riskante në fushën politike dhe ne jemi të vetëdijshëm se veç ka një krizë thellë politike që me ndihmën e ndërkombëtarëve po tentohet të tejkalohet, të përgatiten kushte ferë dhe demokratike që të mbajnë zgjedhje dhe rezultatet të jenë të pranueshme nga gjitha palët edhe ndërkombëtarisht. Një lëvizje e tillë e tërheqjes nga qeveria mund të shkon vetëm në favor të vendimit të vëmëros për t'i vërtetuar zgjedhjet në 5 qershor, pa marrë parasysh a do ketë kushte paraprake të përgatitura ose të arritura për zgjedhjet në bazë të normave ndërkombëtare ose jo, që shkon në kundërshtim të drejtë për drejtë me tendencat edhe ndërkombëtare edhe të opozitës në Maqedoni. Mendoni se është konsultuar BDI me ndërkombëtarët për këtë vendim të fundit? Këtë nuk e di, duhet ato t'i pyesni mirë, po unë po flas nga ana opozitare se si shifet kjo. Do të thonë është vetëm një hap që t'i ndihmon vendimit të vëmëros për ta vërtetuar datën 5 qershor pa marr parasysh nëse do ketë kushte ose jo për zgjedhje. Një gjë që është kundërshtuar rreptësisht edhe nga ndërkombëtarët edhe nga opozita, se më e rëndësishme nga gjithçka është që të përgatiten kushte, të pastrohet lista zgjedhore, të rregullohet çështja e mediumeve edhe pika tjera nga raporti i privesa dhe nga marrveshja e përgjinës për të shkuar në zgjedhje që do të pranueshme nga gjithë qytetarët. Mirë, Prokuroria Publike Speciale tashmë ka ngritur 3 lënd për hetimet e këtij fundit i quajtur Fortesa, është arrestuar një person, është në paraburgim për shkak të pajisjeve që janë shkatruar, pajisjeve për përgjime. Si pas jush, cili ka qenë qëllimi i shkatrimit të këtyre pajisjeve, pas jush keni qenë edhe, jeni një ish zëvendës drejtor në agjencinë për zbulim, cila ka qenë mënyra e shkatrimit të këtyre pajisjeve dhe cili ka qenë qëllimi i tyre, faktikisht? Së pari, unë do kësha da shvërtëm se këtu e mësën dhe si sekretari përgjithshëm i unitetit, me gjithat edhe në pozitën ku kam qenë, është një institucion që është krejtësisht i ndarë edhe nga qeveria, edhe nga Ministria e Punëve të Mbrendshme, dhe ato janë çështje brenda për brenda organit se si është zhvilluar gjithë procedura e blerjes së asaj teknike, përdorimi me ose pa norma ligjore dhe shkatrimi sipas asaj që e pam nga Prokuroria Speciale i asaj pajisje. Pra, përgjigje në këtë pyetje më së miri duhet të japin partitë që janë në pushtet, respektivisht BDI dhe VMRO, shkaku se ato drejt për drejt kanë qenë të kyçur në gjitha organet të qeverisëse, po ashtu edhe në Ministrinë e Punëve të Mbrendshme dhe në Drejtorinë për Siguri dhe Kontrollin. Mendoni se qarkullimi i përgjimeve të dyshim të kohëve të fundit mund të rrënojë privatësinë e shumë personaliteteve publike këtu në Maqedoni? Qarkullimi i përgjimeve në përgjithësi nuk është dukuri e mirë, nuk është dukuri pozitive. Edhe pse si pas Komisionit të Venecias, ato kanë kërkuar që çdo përgjim që mund të ndihmon në zbardhjen e ndonjë keqpërdorimi të detyrës zyrtare, të ndonjë funksioneri,
për të zbardhë vepra korruptive ose kriminale duhet të publikohet. Në këtë ose në atë mënyrë, unë besoj se është Prokuroria Speciale ajo që është më kompetente të tregon se cila është rruga e zbardhjes atyre lëndëve, ndërsa pjesa që e cënon privatësinë, besoj se nuk duhet shumë të flas, ajo është çështje që rrezikon çdo shoqëri, edhe këtu te ne, dhe është e sankcionuar veçma me ligj, për cilat janë të parapara edhe dënime të rrepta me heqje lirie. Dhe unë këtë rast përsëri do të them, përgjegjësia bie në dy partit qeveritare të cilat kanë marrë pjesë në pushtet, kanë udhëhequr dhe organizuar qeverisjen, dhe është dashur ta dinë, nëse se kanë ditur, se çka po ndodh aty në atë drejtori ose në sektorin e 5, kreu i së cilës tani më është në paravurgim, në arrest, që të mos lejohet të zhvillohet puna deri këtu të vijë, sa që tani të rrezikohen edhe të cënohen privatësitë të njerëzve, pa marrë parasysh se çfarë funksioni mbajnë ose jo. Mirë, me marrëveshjen e përgjinës u ndalua që përgjimet të dalin në sipërfaqe, megjithatë ato po vazhdojnë tani. Mendoni se kjo marrëveshje po vlen vetëm për VMRO dhe LSDM, ndërsa jo edhe për partitë shqiptare? Siç thash, kjo është një sferë që është e rregulluar me ligj, dhe partitë që ushtrojnë pushtet, si këtu ose qoftë jashtë Maqedonisë, duhet ta zbatojnë vetëm ligjin. Edhe çdo tentim për të keq përdorur ose për të shantazhuar dikë me materiale të tilla duhet të sankcionohet, pa marrë parasysh ka qenë ose jo pjesë e marrëveshjes. Mirë, Prokuroria Speciale, edhe pse ngriti disa akuza për disa persona të dyshuar edhe në rastin Titanic, megjithatë gjykata kushtetuese, duke u thirrën atë se nuk ka fakte të mjaftueshme, i liroi nga paraburgimi, si ishte rasti me Gordana Jankulovskën dhe me ish-ministrin për transport dhe lidhje Milena Kievskin. Mendoni se kemi nevojë edhe për një gjykatë speciale? Ju përmirësoj jo gjykata kushtetuese, po ishte gjykata themelore ajo që po, i liroi, dhe tani më shihet se ka një përplasje kompetencash juridike mes gjykatës dhe prokurorisë. Kuptohet se gjykata themelore, ajo që e vjetra kushtimisht të thëmë, në vijë edhe me prokurorin publike të Maqedonisë, nuk do e kishin bërë asë një herë një tentim për dekriminalizim të institucioneve dhe për të thirë në përgjithësi persona ose funksionar që kanë qenë, ose janë tani në detyrat të ndryshme, në pozitat ndryshme, për dënë logari, nëse kanë shkel kushtetutën dhe ligjet. Tani kemi një organ që quhet Prokurori Speciale dhe që potenton të zbardh veprat e rënda kriminale. Një ndër ato është edhe lënda Titanic dhe kuptohet se është logjikshme përplasja me gjykatën. Unë nuk e di sinqerisht se si do përfundoj kjo përplasje mes institucionesh. Dhënia e paraburgimit të parë para dy dite jep shpresë se ka ndodhur një plasaritje brenda për brenda gjykatës. Kuptohet se edhe ata njerëz kanë përgjegjësi në qoftë ose dikush u jep urdhra politike siç ka funksionuar me vite këtu. Një ditë mund edhe ato vetë gjykatësit të përballohen me drejtësinë dhe besoj se do ketë një shpresë të profesionalizimit brenda për brenda tyre dhe gjithë ato që e kanë shkelur ligjin të duhet të përgjigjen, pa marrë parasysh nëse kanë qenë ministra ose janë ministra ose gjykatës ose prokuror. Pa marrë parasysh se cili duhet të përgjigjet dhe askush nuk guxon të ngritet mbi kushtetutën dhe ligjet. Mirë, të flasim pak për sigurinë në vend. Ditëve të fundit forcat mëdha policore vërshuan në rajonin e Likovës dhe Kumanovës. Nga Ministria Punëve të Brendshme thonin se kanë dalur aty për shkak refugjatëve, ndërsa nga ana tjetër opinioni thotë se janë dyshuar për forca tjera të armatosura, eventualisht nëse kanë hyrë në Maqedoni. Si komentoni ju këto ngjarje të fundit? Tani një përgjigje më të saktë duhet ta kërkoni nga organet kompetente, respektivisht nga Ministria Punëve të Brendshme. Qëndrimi i Partisë Uniteti. Sigurisht, ne si parti mendojmë se në fushat parazgjedhore, partit politike kanë treguar gatishmëri që të abuzojnë me marrëdhëniet ndërethnike, të manifestojnë forcën e pushtetit, që me qëllim të t'i friksojnë votuesit dhe t'u nënshtrojnë, që besohet, kuptohet me qëllim që të përfitojnë më tepër vota, edhe pse kjo në rrethanat aktuale mendojmë se do shkakton efekt kundërthënës ose efekt të kundërt. Ne kemi thirrje edhe atëherë, edhe përsëri bëj thirrje që jo vetëm në fushata parazgjedhore, po posaçërisht në ato, duhet secili institucion, duke llogaritur këtu edhe në organet e rendit, duhet të jenë të kujdesshme
me vendimet që marrin, me aksionet që ndërmarrin. Mirë po kuptohet se opinioni veç e diset në krye të Ministrisë për punë mbrëmshme tani është një kuadër i partisë opozitare Maqedonase dhe dy partit që janë në koalicion në pushtet, mendoj unë se po e shfrytëzojnë këtë pozitë që të përplasen me zvetin në teren për t'ja lënë fajt dikujt të tretit, po qytetarët janë ato që e pësojnë të, nga këto lojra politike kushtimisht. Mirë, Zëri Sremengi, këtu kam përfunduar minutat për këtë intervistë, unë të falemdroj që ishe misafir. Ju falemderit e ju. Shkues të ndëruar ndoqët intervistën me Muhammed Ismailin, sekretari përgjithshëm në Partinë Unitetit. Ju falemderit për vëmendjen, mirëmbeqje.